فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Ai është shpërthyesi i errësirës së natës dhe nxjerrësi i agimit. Ai e ka krijuar natën për pushim e për dëfrim, ai ka bërë diellin e hënën si mjet e llogaritjeje për të ditur njerëzit, ditët, javët, muajt, stinët dhe vitet. Këto janë tekdir i atij Zoti që është i vetmi nga dhënjues dhe plotësisht i ditur për çdo gjë. Shpjegime. Fahri Raziu thotë se ajeti më parshëm ishte prur si argument për qenien e Zotit me gjëra toksore, kurse ky ajet është prur si argument për qenien e Zotit, por me trupat qiellore, me dukuritë qiellore, dhe këto argumente janë më të larta se të parat. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Zoti është ai që ka krijuar yjet për dobin tuaj, që ju të orientoheni me anë të yjeve dhe të gjeni udhët në errësirat e tokës e të detit. Ne I kemi shpjeguar ajetet për ata njerëz që dinë. Shpjegime. Fahri Raziu thotë se në krijimin e yjeve ka shumë dobi për njerëzit. Njëra nga dobit është ajo që u përmend në ajetin në fjalë, do me thënë që me anë të yjeve njerëzit gjejnë rrugët natën, si në tokë ashtu edhe në det. Dobia e dytë, njerëzit gjejnë kiblen me anë të yjeve. Dobia e tretë, yjet janë si stoli e qiellit dhe si mjete për të përzënë prej qiellit djajt e mallkuar. Dobia e katërt, me yjet njerëzit e ditur argumentojnë qenien e Zotit dhe njësinë e Tij. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. Ai Zoti ju krijoi juve për një njeriu të vetëm, por ju aty ka dhe vend banimi dhe vend ku liheni aty si amanet. Ne I kemi shpjeguar ajetet për ata njerëz që kuptojnë mirë. Shpjegime. Fahri Raziu dhe Bejzaviu thonë se njeriu I vetëm është për të madhin Adem, pra Zoti është ai që ju krijoi juve me fytyra me ngjyra të ndryshme për një njeriu të vetëm dhe ai ju shumoi juve në faqen e dheut. Vendi I banimit është ose për belin e babait ose për faqen e dheut, kurse vendi ku njerëzit lihen aty si amanet I Zotit është për mitrën e nënës. Zoti në fundin e ajetit të mëparshëm tha: ne I kemi shpjeguar ajetet tona për ata që dinë, dhe në fundin e këtij ajeti tha: ne I kemi shpjeguar ajetet për ata që kuptojnë mirë. Prej këtyre dy thënieve të ndryshme nën kuptohet se arsyetimi I mëparshëm është fare I qartë, kurse I dyti është më I hollë dhe që të merret vesh kërkon studime të gjëra dhe mendje të kthjellët, sepse fjala alim do të thotë me ditë, kurse fjala fiqh do të thotë me kuptuar një gjë me të gjitha hollësitë e saj. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعيه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Ai e zbret ujin e shiut prej qiellit dhe me atë ne nxjerrim bimën e çdo sendi. Prej saj nxjerrim blerimet dhe prej atyre nxjerrim kokrat e puqura njëra me tjetrën, kallzat, edhe nga thumbat e hurmave nxjerrim bistak afër njëri tjetrit, të shpërndar nga që janë plot, aq sa mund të arrihen me dorë. Nxjerrim edhe vreshta rushi, drur, ulliri dhe shegësh, që edhe përngjasojnë edhe nuk përngjasojnë, po e zëm, përngjajnë nga gjethet, por nuk përngjajnë nga shija. Vështroni pemët e këtyre kur nxjerrin frutat dhe kur ato piqen. Në këto ka shumë shenja që tregojnë fuqinë e krijuesit për ata njerëz që besojnë. Shpjegime. Arabët I thonë qiell çdo sendi që është I lartë, prandaj qielli në këtë ajet është përret. Fahri Raziu dhe Hazini thonë se në këtë ajet Zoti ka përmendur me radhë këto 5 lloje pemësh e bimësh, drithrat, hurmat, rushin, ullirin dhe shegën, sepse janë ushqim dhe me shumë dobi për njerëzit. Prandaj edhe imamët, vaizët e të tjerë duhet të ndjekin sistemin e Zotit në hutbet e vazet e tyre, kur të përmendin ndonjë argument për të vërtetuar çështjen, duhet të zgjedhin nga ato gjëra, vepra e veprime që janë edhe për dobinë e njerëzve, sepse kështu u bën atyre për shtypjen e duhur. Zoti ka thënë se pemët dhe drithrat e përmendura edhe I përngjajnë njëra tjetrës edhe nuk I përngjajnë. Fjala vjen shega I ka gjethet si të ullirit, por kokrat I kanë të ndryshme qoftë nga ngjyra qoftë nga shija. Zoti ynë ka porositur që t'i vështrojmë me sy studimi ato pemë kur nxjerrin frutat e kur frutat e tyre piqen, sepse kur sapo shfaqen më pas kur ende nuk janë pjekur, ato e kanë ngjyrën, pamjen dhe shijen të ndryshme. Kur ato piqen e kanë ndryshe. Fjala vjen në fillim një frut është jeshil, e athët ose e hidhur, e vockël, por kur ajo piqet bëhet e kuqe ose nxihet, rritet dhe ëmbëlsohet. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Idhujtarët i bën gjinët shok të Zotit, por është Zoti ai që i ka krijuar ato. Ata kanë shpifur e sajuar për të edhe dje me vajza pa asnjë dituri. Zoti është i pastër, të ketë të tilla cilësime dhe ai është tepër i lartë. Shpjegime. Fahri Raziu thotë se idhujtarët janë tre kategorish. Një kategori adhurojnë idhujt, por e pohojnë edhe vetë se idhujt s'kan fuqi të krijojnë asgjë. Një kategori tjetër adhurojnë yjet dhe thonë se yjet janë rregulluesit e botës. Këta janë dy llojesh. A. Besojnë se yjet janë vajibul vujud, të amshuar, që një atyre është e domosdoshme. B. Bashkë me këtë besojnë se yjet janë të krijuar dhe se Zoti atyre u ka treguar rregullimin e botës. Kategoria e tretë e idhujtarëve janë ata që thonë se krijuesit e botës dhe të adhuruar janë dy. Njëri është Zoti që krijon punët e dobishme dhe tjetri është djalli që krijon punët e liga. Ajeti tregoi në fillim besimin e kategorisë së tretë dhe në fund tregoi besimin e idhujtarëve arab, të jehudive dhe të disa të krishterëve. Idhujtarët arab besonin se melekët janë vajzat e Zotit. Jehudint besojnë se i madhi Uzeir është biri i Zotit, edhe disa të krishterë thanë se i madhi Isa është biri i Zotit. Këto lloje pretendimesh janë fare të kota. Prandaj Zoti ynë në këtë ajet thotë se shpifjet atyre që i vën shok Zotit nuk janë të mbështetura në asnjë dituri e arsyetim të vërtetë.